një ngjarje të dy të vërteta. Në një kohë kur SPA ka shtrir kablin si nga opozita dhe nga majoranca, kryeministri Rama gjen pikërisht tani momentin e duhur për një tur në diaspor. Qëllimi, t'i tregojmë botës sa krenar që jemi shqiptar, e të mblidhemi diku si që kemi zakon, s'ka rëndësi se për çfarë thjesht të shkojmë diku e të bëjmë Shqiponje. Në fund të fundit, pse jo? Kështu si kanë shkuar gjërat, më shumë shqiptar gjenë në diaspor se sa në Shqipëri. Gjithçka nisi me Athinën, ku entuziazmi ishte i madh. Vitoria e Ellada, rrotë e Europa Demokratike! Zoti bekov shqiptarët dhe vëllezrit e tyre grek dhe hap një faqe të re, vllazërie, rendi europian e paqe me prosperitet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Në këtë moment, ashtu si Ilir Meta dikur, Rama u përul në gjunjë para shqiptarëve. Megjithatë nuk i kurseu kritikat kur tha se shqiptarëve u është dashur të ndryshojnë emrin, si për shembull nga Agron në Jorgo, siç ka ndodhur rëndom për t'u pranuar në Greqi. Por se tashmë gjithçka i është lënë vllazërimit. Të njëjtën gjë përsëriti edhe në Milano, ku atmosfera ishte e ngjashme. Ju shqiptarët e Italisë jeni shëmbulltyra më rrezatuese e pararojave shqiptare të ribashkimit me Europën. Me pak fjalë, ja shtetit po bëjmë namin se këtu brenda kemi bërë, e dini vetë ju. Teksa Rama shëtit Evropën, çmendim do të ketë Lulzim Basha për këtë vallë. Ja, dëgjojeni me veshët tuaj. I prefer to cite a very famous quote from a movie everyone knows. Frankly, my dear, I don't give a damn. Për ju që se kuptuat, Basha citoi një shprehje nga një pjesë filmi ku tha: "Sinqerisht e dashur, nuk më plas fare." Po çfun ka Basha që ndodhi jashtë rrethimit? Është rehat këtu. Dhe mbi të gjitha, një ndër arsyet kryesore që ai nuk largohet është se ka zënë rehat me një berber këtu që ja qan flokët fare. Ju përshëndes. Jam Kërësi. Nga Magic Barber. Jam berber Elsi. Mjerëzin po na, njerëzit po na virni nga fondet, nga politika, nga gjitha, po ne po donim na vjen në zanot. Çfarë shumë. Ulsini gjoje, se desa me thona dite ke prire për beber, po asë për beber nuk bot. Jo për gjë, po historie e flokve të Bashës ishte tem diskutimi edhe në parlament me Ulsimanjen, ku ky i fundit u shfaq gjeloz për dendësin dhe butësin e flokëve të kryedemokratit, sekretit të cilave nuk dihet ende. Trata dhe më e rëndësishmja, kjo është dalimi mes te që thinjësh për ditë dhe mu që mbijen flokë. Ti thinjësh mu mbijen. Është një çështje tjetër që e ka thënë Strasburgu, dërsa ti kujdes për bojën. E tjetër nxi pak më shumë. Njëri që s'ka argumenta, merret me gjëra personale. Ta kanë bosh shqiptarët që merresh me leshtë mi. Kelën leshtë mi ngoj. Ty edhe aty që mungon sot. Po shkë, pse merresh me atë punë? Ti merru me të vërtetat. Kam ndaj merak dhe nuk merrem me gjëra personale, po më dhimbse vetja se bashkë jemi moshatar dhe ti e di shumë mirë që bashkë jemi një gjenerat dhe mu më dhimbse vetja sepse ty të shtohen flokët mu mbijen. Dhe kam hallin tim, s'kam hallin ton dhe mu vjen mirë që ti je këtu. Dakor? Absolutisht. Ja pra të dashur miq, se për çfarë harxhohen minutat e shtrenjta të deputetëve tanë në kuvend. Kaq. Basha dhe Rama kanë hallet e tyre, po Ilir Metën e shqetëson diçka tjetër, paksa më intime. Nuk keni moshne për dal me tanga, se ai surrogati i qeverisë, ai del lirshëm fare. Ky i bashkisë, ish kryetari i bashkisë, e dini ju, edhe ai se çfarë është. E nuk keni moshne për dal me tanga. Po mirë mo zoti Meta, ju të gjithë veshin tanga. Mund të provosh diçka pak më komforte. Aq më tepër për juve që hipni në paralele, tangat nuk do të ishin zgjidhja më e mirë. Megjithatë, ju e dini vetë. Provoni një herë brazilianët. Ti që thua që di un për Ilir Metën. Ça di ti më rrugaç për Ilir Metën? Më vagabon për Ilir Metën ti. Ti pa Ilir Metës silleshi lepër. Përpara se situata të tensionohet edhe më tej, kaloj më mirë tek ngjarjet e tjera. Shumë i zjarrt ishte muaj maj, siç thotë edhe ajo shprehja. Gazbardhi duket se po nuk e piu kafen e mëngjesit, nuk e nis ditën mirë. Akoma pa marr fjalën në parlament, pati disa sjellje shqetësuese. Fillë gora aty tani. Gora aty na. Ju lutem, na ta nga nerva që mëngjes. Po mosni që në mëngjes me bardhin se nuk ka lezet. Ndërsa kur e pi kafen,
Busqeshja është vesh më vesh. Bëjmë kafe të mirë. Jo, ka tret isha. Pra më ko më mori gjitë e shkallë dhe duka të shkuja. Jo, jo, mija e më të të shkuja. Po më ndajni mendjen. Se çka më përshtypje që Bardhi me gjithë këtë dashuri për kafen, do të ishte imazhi perfekt rival i Rikës për kafen. Do të rikthehemi sërish te ministri i drejtësisë Ulsi Manja për ca leksione jete bazuar në eksperjenca personale. Se kur gënjen një herë, dy herë, tre herë, katër herë, gënjeshta të kthehet pjesë e karakterit. Dhe e kam nga eksperjenca kjo. Aq shumë është perfeksionuar arti i gënjeshtrës këtu tek ne, saqë e vërteta na duket krejt e pabesueshme dhe jo reale. Por gjatë politikës ka patur edhe momente krejt të sinqerta si ky më sipër që na kanë shënjuar në mendje. Kujtojmë pak Eduard Shalsin. Dhe mbi të gjitha një premtim që mund ta bëjmë që tani nuk do vjedhim në mënyrë kaq flagrante sa që kanë bërë. Do vjedhim më bukur. Më shumë politikanë të sinqertë paqen. Në gjithë këto përndjekjet e spakut dhe këtë amullin që është krijuar, ta mbyllim me një lajm të mirë që vjen nga Dai Dashehi, i cili tha një fjalë që mund ta quajmë ndoshta edhe shprehjen e muajit maj. O, mund largohemi si burrat, largohemi me nderu. Mos ka për të më thërrit spakun e herë, deri kur më thërresi ai civër. Do të thotë, spaku s'ka për të më thërrit në herë, sepse kam bërë një jetë modeste, të nashme dhe jam shumë krenar për këtë punë. Këto tjerët, fatkeqësisht, i marrin nga i herë, nuk e di me drejt pa drejt, por gjithsesi i thërresin nga i herë. Po kjo për Shqipërinë është diferencë e madhe. Pra ato shqiptarë që kuptojnë. Pra ato shqiptarë që janë për këtë spaku vetë, sigurisht se kanë një hallë mall këtë punë. Ah, sikur të gjithë të ishin kaq të qetë sa Dashehi, bota do të ishte më e bukur. Megjithatë, edhe për ata që spaku ndoshta nuk do t'i therrasin ndonjëherë, siç tha Dajua, një ditë të gjithëve do të na therrasin ai lart. Mbetshim mirë.